Vetëm që 3 muajve të fundit në kryeqytet 124 persona kanë mashtruar shtetas të ndryshëm me qëllim zhvatjen e shumave të ndryshme monetare, por ndërsa forma tipike e mashtrimit, shfaqet ajo e premtimit, një fenomen i ri ka lindur së paku 2 vitet e fundit, mashtrimi nëpërmjet shërbimeve që në të vërtetë nuk kryen. Në një rast, mashtruesi një hidraulik me banim në Paskuqan u pagua për të kryer riparimet në një banesë, por referuar kallëzimit në prokurori që ABC News ka lexuar, hidrauliku nuk përfundoi punimet e kërkuara dhe klienti i zhgënjur kërkoi hetime për akuzën e mashtrimit ndaj 57 vjeçarit. Shërbimet e tjera për të cilët klientët kanë kërkuar hetime për mashtrim klasifikohen edhe ato ndaj mjekëve estetist, siç është edhe rasti i një 23 vjeçare që akuzon mjekun se injektimi me botox nuk ka dhënë rezultatet e pritura. Të gjitha këto denoncime janë në hetim nga ana e prokurorisë së kryeqytetit, ndërsa rasti më i fundit lidhet me këngëtaren e njohur Bleona Qereti, e cila e shqetësuar nga mospërmbushja e kontratës prej arkitektes, kërkoi hetime mbasi e denoncuara ka mashtruar në lidhje me pagesat për arredimin e banesës së prindërve të Qeretit. Bëhet fjalë për një konflikt pagesash mes këngëtares dhe arkitektes, por pas veprimeve hetimore, prokuroria ka dalë në përfundimi se nuk ka vepër penale dhe i ka kërkuar gjykatës së kryeqytetit të pushojë hetimet.